Të dashur telespektator, mi mbrëma. Fillojmë transmetimin ton i njohim më parë me programin. Mbas pak emisioni lajmeve. Më pas do të vazhdojmë programin për pak minuta me koncertin e këngëtarit Ramiz Kovaçi, artisti i popullit. Në orën 19, rubrika televizioni për problemet ekonomike. Të ftuar në studio do të jenë përfaqësues nga kolektiva Pararoj, që dallohen në lëvizjen flamurtar të zbatimit të mësimeve të shokut Enver Hoxha. Mirëmbrëma, në festimin e 35 vjetorit të Institutit Lartë Bujësor, që u zhvillua sot në mjedisët e këtij instituti në Kamëz, mori pjesë sekretari i parë i Komitetit Qendror të Partisë dhe kryetari i Presidiumit të Kuvendit Popullor, shoku Ramiz Alia. Institutit të Lartë Bujqësor në Tiranë. Mjediset e kësaj qytete të studentëve ishin sot me të vërtet të bukura. Festa këtu filloi që në mëngjes e u bë edhe më e bukur, edhe më entuziaste. Kur erdhi këtu për të marrë pjesë në 35 vjetorin e këtij instituti, sekretari i parë i Komitetit Qendror të Partisë dhe kryetari i Presidiumit të Kuvendit Popullor, shoku Ramiz Alia. Ai shoqëroi nga sekretari i Komitetit Qendror të Partisë, shoku Vangjel Çrava, dhe zëvendës kryetari i Këshillit Ministrave, shoku Besnik Bekteshi. Shokun Ramiz e presin rektori i Institutit Lufter Xhuveli dhe sekretari i Komitetit Partisë Institutit Abdullah Kapidani. Student, pedagog të institutit bujqësor dhe punëtor të ndërmarjes bujqësore të Kamzës, e presin shokun Ramiz Alia me duar të rokitje e përhoritje entuziaste. Duke e kaluar në mjediset e bukura të qytetit e studentëve, shoku Ramiz ndalet her pasere e takohet përzëmërsisht me studente e student të këtij instituti. Duke bërë bilancin e rrugës 45 vjeçare që ka përshkuar partia jonë që nga themelimi i saj, tha më poshtë shoku Ramiz Alia, konstatojmë me kënaqësi se ndryshime rënjësore kanë ndodhur në të gjitha drejtimet, në ekonomi dhe kulturë, në marrëdhëniet socialiste, në prodhim dhe në nivelin e jetesës. Ke të sigurimit të tërë bukës së popullit në vend dhe tani është në gjendje të përballojë detyra akoma më të vështira. Edhe tani të dashur fëmijë, për ju do të japim dy filma vizatimor. Djaloshi i Liris dhe Ndodhit e Çufës. Shkodra ka ardhëtrimi Enver Hoxha Ka për nga e dare për tore Po hele pavët me falsore Jehon maja e velle e qikë Dhe mine të pallën e pushko për likë Jehon mallën e pushke një kodra Hej, si të do malë sënë ka mi shkodra Trimi Enver Hoxha Malna i babi semra tola Duke mre do adine pare Me uj pjeshke të qenni pare Jehon maja e belle e shiku Tive të valja në fushko bliku Jehon malja në fushke në kodra Ej, kësim të hëmadë sot Ka mi shkodra Jehon maja e belle e shiku Tive të valja në fushko bliku Jehon mallën e pushke në kodra Hej, kësim për nga dhe sot Pa mi shkodra Muzika
far plasën I kalaqës jetë Falë I të sviton shekuj Il të me pesë Ndoqët për disa minuta këngëtarin Ramiz Kovaçi, artisti popullit. Vazhdojmë tani programin me rubrikën Televizioni për problemet ekonomike. Një masë ajri që është përqëndruar në rajonet jugore, në jug të vendit tonë, kjo ndikoj me një vranësir të shregullt në teritor në 24 orët e kaluara. Njëkohësisht në rajonin Elbasanit të qytetit Stalin dhe Sarandës ka patur edhe 1 mm shi, kurse temperaturat ekstreme kanë qenë për pjesën veriore nga 7 deri 13 dhe 16 deri 24. Në vendet e ulta nga 9 deri 18 dhe 22 deri 29. Në pjesën juglindore nga 8 deri 12 dhe 15 deri 23, në Bregdet nga 13 deri 17 dhe 24 deri 26 gradë. Ruhet shtrirja zonale e fushës me presion atmosferik të lartë. Ka një shtrirje zgjeruar dhe të fuqishme. Një qendër e presionit atmosferik të lartë e vëmëret përqendruar në pjesën e zonës së Karpateve. Kjo pikërisht ndikon edhe në territorin ton, njëkohësisht vetë qarkullimi i masës ajrit paka shumë e freskët që zbret nga Verilindja, shkaktoj edhe një ullje të vogël në fushën e temperaturës. Presionet e ullëta këto ndodhe në rajonet veriore të Atlantikut, me sistemin frontal që lëviz në drejtim të lindjes në verit të kësaj zone të presionit atmosferik të lartë. Për 24 orët e ardhshme, parashikohet që tjetë kohë me vërënsirat shregullta edhe këthelime, era do të fry e leht, dhe pjesërisht mesatare nga ana e veriut. Temperatura me ullët dhe me lartë me në malore do tjetë 8 dhe 19 gradë. Në vendet e ullëta 12 dhe 27, në Bregdet 14 dhe 24 gradë. Një në papëshë. Muzika
të ndëlishni dramën Maro Mokra, shkruar nga Rushdi Pulaha. Interpreton trupa teatrit Andon Zakoçajupi Korç. Transmetuan dramën Maro Mokra, interpretoi trupa teatrit Andon Zakoçajupi Korç.